Po jo pra fakti që kërkoi arrestimi aty, se gjithmonë ka dalë është mësuar që më përpara. Paktën në veprimet e fundit të spakut kemi pasur realist, domethënë vendime të cilat janë pritur me një lloj surprize, edhe nga bota e medias. Bota e medias që ka edhe ato sensorët e vet pikërisht në organet e drejtësisë. Pra ka pasur kohë të fundit, kemi një temi punë më të mirë përse përket ruajtjes së sekretit të morë dhe çështjeve të cilat diskutohen aty. Kështu që edhe për dosjen, Ameta, Ameta ishte 5 orë. 6 fare. 6 orë aty në tim. Nuk se dolen element tjerë cilët mund të implikonin emra apo rastet se natyrë. Edhe to që thatë ju, dolën pikërisht nga deputetët. Në moment që aty ajo paraqit dosje për katës aty. Dosja nuk ka shkuar në asnjë moment kuvend. Ose nga dosja e morën në asnjë moment. Dosja nuk ka shkuar në asnjë moment kuvend. Megjithatë, në rast se kjo dosje do zgjerohet dhe me emra të tjerë, siç përmenden që janë ish kryebashkiak apo kryebashkiak, janë përmendur për emrat e Fadil Nasufit, Baftiar Zeqo, po sikur edhe Damian Gjiknuri, siç u përmend tani. Çfarë ndodh me pushtetin e kësaj mazhorance të Edi Ramës? Të jetë pjesë e timit është edhe gjë dhe pjesë, do të thonë, të përbëj vepër penale është një gjë tjetër. Kështu që këto janë elementë të cilët do të shohim, në vimësi. Mirë, po kjo çështje e inceneratorëve është një afer korruptive këtë. Në këtë rast, kjo është e qartë tashmë edhe për veten e Ramës. Ne nuk mund t'i themi dot spakut që ti vë vazhdo me Ameta dhe mos u marr me të tjerë. Sepse nuk është vetëm kjo dosje në fund-fundit. Jo, ne pretendojmë jo. Të kundërt. Ne po flasim vetëm për këtë dosje. Të bëhet me të gjithë zyrtarët e tjerë. Sepse faktin informacionet janë që janë hetim edhe dosje të tjera për të cilat ne nuk dimë se ku kanë mbajtur, se kush përfshihet, madje edhe cilën anë prekin. Sepse edhe mund shkohet edhe nga ana e opozitës. Pikërisht pra. Kështu që edhe pyetja që bëri Kresniku që parë, domethënë është pjesë edhe një debati shumë më të madh, sepse kemi të bëjmë me standarde. Standarde të cilat realisht kjo opozit, në rast se do të kishte një eksponent të saj, ku do të kërkoj pikërisht hetimi, apo arrestimi, apo nuk e di çfarë mund të kishte tjetër, do i përgjigjet një ditë standard, apo do vijon të sërish një rikëtim pas për ta për me akuzën që përdoret nga majoransa dhe shërbim të Edi Ramës, pak. Ky është elementi i cili pikërisht ka të bëjë me këtë lloj ndarje, ndarje në gjykim. Por besoj se gjitha palët do paguajnë një haraç nga opinioni publik. Edhe majoranca e ka këtë rëndesë goxha të madhe sepse kemi bëjmë me figurat e saj. Por ky opinion publik i cili realist dhe po e mbështet punën e organeve të drejtësisë, të do të shohim nga gjithë politika dhe me mënyrën se si do të operohet i vjet dhe notat dyja palpa. Edhe unë mendoj se do vjet në prov shpejt. Edhe çështja e opozitës. Ja, pra, çfarë note do të marrë pikërisht me mënyrën e sjelljes së saj. Okej, meqense Marseli tha patjetër që do të shkohet edhe deri tek opozita. Pse mendon kështu? Do të ketë një lloj balance pra, do bëjmë këtë balancë, jo, po godasim vetëm nga majoranca. Jo, nuk është. Se më fal, se po ndërri. Se më kujtua tani. Shiko, rastet korrupsionit ka gjithkund me fjalë, ha? Edhe për çështjen e asaj kapjes flagrancë ishin këto gjëra të tjera, se u kap në flagrancë edhe kryetare e Parlamentit Evropian, ha? U gjetën një thes me euro aty. Kjo nuk se rëzoj Parlamentin Europian. A? Nuk se u zhbën zjedit dhe do bëshë nga e parë. Zyrtarët e korruptuar ka ku do sa Parlamentin Europian. Në Parlamentet të vëndet përëndimore, në gjithë tiju e të qëri. Është që deri dje ishë me grupë parlamentar në qëli. E kuptoj me grupë parlamentar. Po sot imi bërë me ekip futboli. Po mi më shumë një zhbërë. Problem. Ti shqetësohesh nga kjo? Po patjetër se shqetësohem. Pse të shqetësohen? Po shqetësohem sepse janë lekët e mia që sot spaku, duhet ta kishte sot un paguaj për inceneratorin sot që flasim, edhe ju paguani për inceneratorin.
15 milion euro keni paguar vitin shqiptarët vitin e kaluar. Po çfarë po bëhet të gjitha këto? Si? Po çfarë po bëhet? Po sepse SPAK-u, un prandaj duhet të shqetësohemi, prandaj duhet të shqetësohemi për faktin që 80.000 euro në ditë mos të shkojnë më për inceneratorin për një punë që nuk e bën. A e kupton? A e kupton thebin e gjithë çka po ndodh? Ha? Po e kuptoj. Që ai sa kuptoj se tani korrupsioni nuk është se do zhduket ne. Po ai sa kuptoj. Por të futet frika dhe të vendoset ligji në një shtet i cili realisht... Po vendosi kryeministri nga Kongresi Partisë. Po jo, më jo, po drejtësi e pavarur nëse po vendos bravo çon drejtësi. Po kryeministri do bëj punën e tij. Po s'mund të themi çështjen e timit, çështjen e gjykimit, vendin e drejtësisë. Flasim për 11 korrupsionin e drejtuesit Partisë Socialiste të arrestuar. E ka tjetër kush detyr? 11 drejtues Partisë Socialiste të arrestuar. Me këtë lloj logjike. Po s'ka moralisht, jo, një pyetje. Po postojë njerëz, gjithë këto lëvizje kanë ndodhur me ndonjë moralisht dhe politikisht do lëviz, juridikisht. Shiko, ai ata më marrin edhe 18 mandate. Ne kemi mësuar vetëm me njerëz pushtetshëm këtu, domoshta ku Berisha ishte gjithçka, ku Nano ishte gjithçka apo Meta apo Rama. Tani realisht, kjo që po ndodh është bjerje e pushtetit këtyre dhe është gjë e mirë, shumë gjë e mirë. Po ku e shohin këta pushtete pra? Po shumë të shumë njërë një pushtetit. Pa duhet të njërë një pushtetit. Po që bëm do të një? Më thoni, qeveria, bje, jo, kokat e, më falë, ju me ndoni që Ben Armeta i ka bërë këto pa bekimin e Diramës. E Dirama e vazhdojnë pushtetin? Po. Hikëm Beni, vjen Leni, qënë si kake? Shiko, shiko. Unë nuk them se SPAK-u s'po bëm punën e vetë. Po kjo nuk të ndit, a SPAK fare pushtetin, fare. Si se të absolutisht jo. Një pushtet të ndonjë që do të ndonjë frikë në nivellet larta, frikë që mos shëndeke e zhërë. Kërsh vetëm që si pushtet. E di që farë duhet ndohë, se që minimalisht një dhe një parti socialiste të dilë dhe kuvend dhe thoshte mua më vjenë turë që përfaqësoj këta 11 veta. Dhe unë nuk kemë pështes më të forë. Nëse do e tonë, atër kur tjebet vendimin, vla. Pa duhet ta thon jo momentin, jo momentin aktual, jo. Duhet deputetët e Partisë Socialiste të bëjnë mocion për të, jo opozita, që është kalafishur. Po, atë mund të ishin besueshëm. Tahir ju u kthyn parlamentarët pufën më vonë. Këtë Partisë Socialiste deputet në parlament të pufën. Ma dëgjoj logjikën dhe pastaj mbase bim diku dakord, nuk po them kudo. Kur futet drejtësia dhe që nuk e kontrollon dot pushteti, është bjerje pushteti. Pra nuk janë më në top të gjithë figurat politike cili kishën kontrol deri dje edhe drejtsin. Dhe kjo është e mirë. Dhe ne po flasim si qytetarë. Nëse ndodhë kështu. Po ndodhë mëre. Ja, unë mendoj që. Po mirë me dakord. Mendoj që jo dhe kam mërësyet. Por mund të mbyllte. Këtë mbyllte. Mund të mbyllte këtë. Pse duhet shkote deri ta sakrifikonte apo ta lëshonte Ametej?